Prandaj unë i bëj thirrje që përveç që është e drejtë për shërbime shëndetësore, është obligim për qytetarët që të përzgjedhin mjekun e vet. Ata që dëshirojnë të jetojnë në Prishtinë, ka kartelen shëndetësore të 2000 banorëve. Ai prioritet për të do të jenë ata 2000 banorë. Ndërsa ju do të merrni shërbime shëndetësore për raste urgjente, po në fund keni më prit pasi ti kryen ai pacient që i ka caktuar terminin. Specializimi të mjekësisë familjare, të mjekut që në Kosovë është i vetmi specializim i akredituar në nivel nga jashtë, nga Kolegji Mbretëror i Mjekëve të Përgjithshëm të Anglisë, përmes platformës shtetërore, bëjmë përzgjedhjen e mjekut familjar në 4 komuna. Kemi përzgjedhur komunën e Prizrenit, kemi përzgjedhur komunën e Istogut, komunën e Lipjanit dhe 2 QMF në komunën e Prishtinës. 80% të vizitave në kujdesin parësor shëndetësor realizohen në plotni në të gjitha institucionet publike të Kosovës. Janë përcaktuar kriteret që mjeku familjar të merë nga 2500 dhe deri 3000 pacient. Formës e Kosova vetëm ata që gjendja civile e tyre është janë banorë të asaj lagjës. Tashme që 2 vite jemi duke punu intenzivisht të përzgjedhja të projektit, ku në fillim janë përcaktuar kriteret për përzgjedhjen e mjekut familjar, më pastaj është punu një plani veprimit për përcaktu mënyrën e përzgjedhjes. Tashme kemi fillu edhe pilotin prej datës dje me 9.01, përmes platformës shtetërore, bëjmë përzgjedhjen e mjekut familjar në 4 komuna. Kemi përzgjedhur komunën e Prizrenit, kemi përzgjedhur komunën e Istogut, komunën e Lipjanit dhe 2 QMF në komunën e Prishtinës, që janë QMF 6 dhe QMF 5, përkatësisht Ulpian dhe Kodrdielli. E pse janë zgjedhur këto komuna? Spore Istogu është përzgjedhur për shkak që ASHI-a, agjencioni që udhëheqet me platformën e Kosova, ka të përzgjedhur edhe çështjen e adresave. Për Prizreni, për shkak të, s'po themi, jam edhe zëvendës ministër prej qytetit Prizrenit, por edhe për shkak diversitetit kulturor të infrastrukturës së plot, po edhe për shkak të numrit të madh të specialistëve të mjekësisë familjare, që punoj në kuadrë të QKMF-s dhe të një numri të madh të punëtorve që janë 475 punëtor që funksionon në kuadrë të komunës, ndërsa Lipjani është një prej komunave që kemi shumë angazhim prej Ministrisë Shëndetësisë dhe partneri strategjik KQH-s, përkasisht një përkraje vazhdushëm me shtetit Zvitran lidhër me kujdesin parësor shëndetësor, ndërsa kryqytetin pa tjetër e kemi përfshi që të shohim levizin e popullatës dhe nevojen për rritje apo të shohim saksisht sa mjek i duhen kryqytetit. Ndërkohë, që sa do të mund të rregulloj mjeku familjar pikrisht sa pyetjet që mund të ngritën, ndoshta sa mjek do t'i duhen, sa mund të përfshin ndoshta ose të mbulej pacient një mjek, cila nëse mund të na zbërtheni, cila mund të ishte roli më konkret i mjekut familjar në këto komuna përkatëse? Roli i mjekut familjar është tepër i rëndësishëm në kujdesin shëndetësor të gjithë qytetarëve që marrin shërbime shëndetësore në nivel të Republikës, në kujdesin parësor shëndetësor, sepse 80% të vizitave në kujdesin parësor shëndetësor realizohen në plotni në të gjitha institucionet publike të Kosovës. Mbetet që 20% kryen në spitalet regionale dhe qendrën klinike universitare. Janë përcaktuar kriteret që mjeku familjar të merë nga 2500 dhe deri 3000 pacient, varet se sa është numri i nevojshëm i qytetarëve që gravitojnë në regionin e institucionit publik që i marrin shërbimet, apo edhe nevojës për të rritur numrin e punëtorëve shëndetësorë. Kriter bazë për përzgjedhjen e mjekut familjar është gjendja civile, apo gjendja vend banimit të qytetarit. Banorët që jetojnë në një lagje të caktuar, themi në Kodrën e Diellit, do të marrin shërbime dhe kanë të drejtë të përzgjedhin mjekun përmes platformës e Kosova, vetëm ata që gjendja civile e tyre është janë banorët e asaj lagjës, përkatësisht banorët e Prishtinës. Por nëse flasim edhe për sistemimin e qendrave të mjekësive familjare, ne si pacient që jetojmë në kryeqytet, duhet të orientohemi varësisht se ku e kemi lagjën dhe qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Nuk është një rregullim i tillë dhe ky ekzistues si në raport se ku të orientohemi ne si pacient?
Qendrat kryesore mjekësisë familjare së cilës komun e ka hartat zonale në bazë të shpërndarjes së institucioneve shëndetësore të kujdesit parsor, e cila zbërthehet në qendrat mjekësisë familjare dhe në